Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, në një emision të fokusuar tek një temë mjaft e njohur. Bëhet fjalë për një temë historike, e cila në fakt është e njohur ose është kthyer në qendër të vëmendjes në vitet e fundit, nuk ka qenë kaq e njohur në vitet e regjimit komunist dhe që lidhet me trajtimin që është bërë hebrejve gjatë luftës në Shqipëri. Natyrisht në 20 vitet e fundit ne i mburrë vazhdimisht me faktin që pothuajse asnjë hebrej gjatë luftës së dytë botërore, kur komuniteti i hebrejve u masakruan në mënyrën më të tmerrshme nga Gjermania naziste, pothuajse gjithë territoret që u pushtuan prej gjermanëve dhe italianëve, pra ky komunitet nuk psoi pothuajse asnjë humbje në Shqipëri. Një numër ndoshta jo shumë i madh hebrejsh që kalojnë për territorin shqiptar u ndihmuan nga popullata, por dhe çuditërisht dhe nga autoritetet kuislinge ose kolaboracioniste shqiptare për të mos humbur jetën. Kjo histori e cila në një farë mënyrë mund të kishte qenë një çështje për mburrje për çdo komb, u la në harres në vitet e regjimit komunist, por u rikthye mbas viteve 1990, kryesisht me vëmendjen e vet komunitetit hebre, me vëmendjen e Izraelit, të cilët kanë tentuar të sjellin edhe një herë në vëmendje të publikut këtë fakt, që në Shqipëri një numër familje shqiptare, por edhe autoritetet shqiptare të kohës bën gjithçka që ishte e mundur për t'i fshehur, për t'i lënë larg vëmendjes, jashtë vëmendjes gjermanëve dhe për t'ju shpëtuar jetën atyre pak hebrejve që kaluan tranzit nëpër Shqipëri. Në vitin 2010, Dardan Islami, një gazetar nga Kosova, ka ndërtuar një dokumentar mjaft interesant, të cilin do ta shfaqim sot, thullohet Shpëtimi në Shqipëri. Bën fjalë pikërisht për hebrejt, është një dokumentar që lëviz në dëshmitë e atyre hebrejve që kanë kaluar tranzit në Shqipëri gjatë luftës dhe që sot ndodhen në Washington, në Izrael apo në Shqipëri. Bëhet fjalë pra për një histori thuajse të panjohur, por të ditur në përgjithësi, që rrëfen dhe njëherë komportimin e shqiptarëve ndaj këtij komuniteti. Unë do të kam me të ftuar në studio Dardan Islamin, për gazetarin që ka realizuar dokumentarin. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zot Islami. Ne do të shohim tani dokumentarin, është një dokumentar për rreth 30 minutash, për rreth gjysmore. Po përpara se të futem te dokumentari do të bëja 2-3 pyetje. Para, nga ju lindi ideja për këtë film? Ideja lindi rastisht në Kanada në vitin 97, kur pata rast të takoj autorin Harvey Sanner, tash një njeri i shtyrë mosh, një hebrej, i cili kishte shkruajtur librin Shpëtimin në Shqipëri, na e ndau gjithë aty që ishin pranishëm, na e shkroi edhe për mua ishte një histori e re atëherë. S'kisha ditë për këtë histori. Ju s'kishit dëgjuar asnjëherë këtë histori? Jo, deri atëherë jo, në 97 jo. Jetoja në Kanada në atë kohë, isha emigrant, student, pastaj duke lexuar atë libër, ato gjitha dhënat janë nga ambasadori asaj kohe, zotni Breinstein, pra janë të verifikuara. E fillova të thellova më shumë temë, shpresoj një ditë do ta bëjmë. Unë po studioja për gazetari atëherë, më shpresoj një ditë do ta bëjmë. Erdh dita, erdh momenti, e bëm. Mbas 13 vitesh. Mbas 13 vitesh me ekipin Init Production, me kolegun tim regjiserin Alush Gashin, udhëtuam për në Izrael, për në Amerikë, poshtë në Shqipëri, ku i gjetëm këta të mbijetuarit. Pra çështja jonë që në fillim, duke pas. Si gjetët mbijetuarit? Mbijetuarit kryesisht i gjetëm nëpërmes shoqatës shqiptaro-hebraike e cila vepron në Izrael. Po. Ishte një zoj Felicita Jakoeli, cila është pjesë e dokumentarit, ajo është një ndihmë e madhe për ne. Atëherë po shkojmë në atë që quhet shfaqje e dokumentarit dhe rikthehemi sërish për të pyetur për disa detaje që lidhen me punën tuaj kërkimore, sepse puna kërkimore për të realizuar një dokumentar jo gjithmonë reflektohet e gjitha në dokumentar, ka shumë gjëra që mbeten mbrapa. Por le të ndjekim këtë dokumentar që intitulohet Shpëtimi në Shqipëri. Bën fjalë për shpëtimin e komunitetit hebrejve që u ndodhen në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore në kulmin e tmerrit ndaj këtij dhe të genocidit që po zhvillohej ndaj këtij komuniteti. Le ta ndjekim materialin dhe rikthehemi sërish në studio për të vazhduar bisedën me gazetarin Dardan Islami, autorin e këtij dokumentari. Albania was the only country in Europe to emerge from the Second World War with a larger Jewish population than before the war. This is because the Albanian people protected and sheltered Jews reaching the country from all over occupied Europe, fleeing the atrocities of the Nazi regime and its supporters. As testified by survivors and historians alike, many Albanian families risked their lives for this noble mission. It was a cold November night in Germany,
1938, as Johanna Neumann recalls. The story really starts with the Kristallnacht, or Crystal Night, in Germany in 1938, November 1938, when the synagogues were burnt down and Jewish stores were destroyed. And it was really at that point that my father, who until then could simply not believe that Germany would go against its Jews. He had been an officer in the First World War. There had been Germans for generations, and it was very hard, not only for him, I would think probably for most German Jews, to believe that such a thing could ever happen at all. After Kristallnacht, or Crystal Night, he finally came to the realization that there was really no other way out except to leave Germany. My little sister, 3.5 years old, was killed, and my mother was killed, grandmother was killed. We, rest of the family, were rescued. We stayed some few days more in Sarajevo. After the funeral, we came back to Belgrade. In Belgrade, there were Germans already present. They occupied the city. They ruled the city. They imposed all the limitations for the Jews. We were obliged to wear the yellow band, yellow track, and we were not allowed to go to school. We were, the men were taken to forced labor, so were the women. It was impossible to move anywhere without being watched or checked, or so there were checkpoints at every corner. Hala jeme ishte disa vjeç që ishte, mas shumë vështirësi na lini një vajzë. Edhe atë në masi kur u bë ajo vajza 2 vjeçe, erdhi kjo puna e Gjermanit që e internoi. Kur e internuan atë, se filluan pastaj me i nda fëmit nga prindrit, e kur ja morën hallostime vajzën nga dora, që ajo me zje kishte pa atë fëmijë mas sa vjetëve martes, ajo halla ime e shkreta, u çmend. Filloi me bërtit edhe morën, e kush e di që ai kanë bë, u çmend. Siç tregojnë njerëzit, iku mendja prej mërzis vajzës. Edhe ishte një vajzë që edhe vetë gjermanët i thojshin pupushen, kaq fëmijë i bukur ishte. Jews lived in Albania and Kosovo working as merchants, doctors and craftsmen. In Albania, there are still Jewish quarters to be found in cities such as Tirana and Vlora, where they had synagogues. In Elbasan, there are still the remains of the Jewish market. Before the Holocaust, there were only 200 Jews living in Albania. During World War II, another 2,000 arrived. In Pristina, Kosovo's capital, the synagogue was built at the end of the 19th century, and the Jewish bazaar was the most famous in this part of the Balkans. Apart from their native languages, the Jews of Albania and Kosovo also learned Albanian, Turkish and Serbian. Hounded and persecuted throughout continental Europe, Jews found a rare safe haven in Albania. Këto janë fjalët e saj. Ne tha erdhëm në Shqipëri me dokumenta falso. Dhe aty në kufi ata e kuptuan që dokumentat tona ishin falso, megjithatë na lejuan që të futeshim. Dhe babai im thot, mori me qira një kal, na hypën e fëmijëve të vegjël edhe filluam të hecnim me rrugë pa rrugë derisa arritëm në një fshat të humbur. Dhe atje morëm me qira një shtëpi shumë të vjetër. Në mes të natës sot dëgjuan trokitje te dera. Dhe menduan se ishin gjermanët. Na hiku gjaku, menduan që ky ishte fundi. Megjithatë e hapën derën dhe pan aty një fshatar me gomar. Ai fshatari, o malsori, ju hodhi një thes me miell dhe pa thënë asnjë fjalë, hiku u zhduk në errësirë. Dhe unë tha, ai thesi me miell na shpëtoi jetën.
Dhe kjo gjëtha na ka ndodhur gjatë gjithë kohës që kemi jetuar në Shqipëri. I mean, whenever a person in need would knock to a door of a villager in the middle of the night, and he would see that there is a family who needs help, he would bring them in, feed them, give them their bed, and shelter them, and calm them down. You'll be sure that, rest assured that something first will happen to me. They first kill me, and then they will touch you. These were the words that every one of us heard. Ikëm prej Mitrovice në Prishtinë. Na ndihmoi një familje kosovare që unë isha 10 vjeçë, atëherë unë nuk e mbaj mend as emrin as kur gjë. Na çoi në një nga fshatrat e Kosovës. Atë kam parasysh gjithmonë ato ulurimet e qejve, ajo dbora në kam me ec. Ishte vështirë shumë, po njeriu qa nuk ban për të shpëtu kokën. The London newspaper, Jewish Daily Post, wrote on the 14th of July 1935, "It has been a month since the Albanian diplomats in Europe have been implementing the order received from King Zog's government to issue as many Albanian passports to Jews wanting to go and live in Albania." According to the documents of the State Archive in Tirana, the Albanian king, Zog I, invited Jews to come to Albania as early as the 1930s in order to assist the development of the country with their expertise. Most of them obtained Albanian visas, and some were even issued Albanian passports. In 1935, Albert Einstein benefited from Albanian hospitality to transit from Europe to America. He stayed in Durrës for 3 days in the royal mansion and then, equipped with an Albanian passport, continued his journey towards the free world. Orders from King Zog were to the custom officers, whatever, the police at the borders, not to check Jews, just to let them come in. At any rate, we were fortunate to have visas, and as we found out, we were the only ones that had visas. Everybody else had come, indeed, through Yugoslavia on probably vacation, pretenses of being on vacation to Albania. And when we arrived in March, I think it was March 1st, 1939, much to our own surprise, we were received by other immigrants and found out that there were something like about 60 other Jews from Austria already there. During the war, Albania and Kosovo were initially under Italian occupation. The local Albanian government utilized its authority to the maximum by refusing to hand over lists of Jews to the German forces. The Jews found shelter in many Albanian households in cities, but when the threat grew too high from the occupying forces' frequent checkpoints, the Jews would go to the mountains pretending to be local shepherds. According to some, bëjë, the Albanian sworn oath, with its duty towards guests, was one of the main reasons Albanians helped Jews in need. Dëgjoja shpesh nga i mat këto historirat e shpëtimit e hebrenjve, po çdo gjë më kalonte kështu afër pranë veshit, sepse për mua më duke gjëja më e zakonshme, nëse ti ke një mik dhe ke një shok dhe ti je në rrezik, nuk diskutoj që ai duhet të të shpëtoj. Dhe kjo nuk isha vetëm unë që e mendoja kështu si një gjë të zakonshme, po të shkosh edhe të intervistosh ata shqiptar që sot janë shumë të moshuar dhe që kanë shpëtuar hebrenj dhe ti pyesësh ata pse e bëre këtë, fjala e parë që del nga goja e tyre është kjo është gjëja më e natyrshme. Nuk mendoj që mund të jetë ndryshe. When several hundred Jews from German-occupied Mitrovica in Kosovo were deported to concentration camps in Serbia and later to Austria and Germany, the local authorities started to transfer Jews secretly to Albania. There, they could move more freely, and the remote Albanian mountains and isolated villages provided a safe haven for hundreds of Jewish families. I had some little experience that I remember. As a little boy, I just went out of our apartment and went out to play on the streets. There was a field of wheat out there, and I was intrigued by the beauty of the wheat as it grows. It was big and plump,
And so I went down to the field and took a plume of wheat and looked at the grains, how they grow, how big they are. The farmer noticed it, an old man who was on the field, and came to me and said, "You see, we have guests here, and this is why God sent us a very nice crop this year." At the time, the Albanian Prime Minister Mustafa Krya wrote to the successor of the Italian king in Tirana, Francesco Giacomoni, and asked him to help in transferring the Jews from Kosovo to Albania, where they could be more protected. Krya actually went to Giacomoni. Giacomoni is the viceroy in Albania. At this point, he is still in charge. Obviously, the Germans had not occupied Albania yet in 41. And he went to Giacomoni and he told him, "This is what we're doing. We're distributing these Jews among the Albanian people, etc., etc., gave them papers and names, and so on." And Giacomoni said, "Go right ahead. I will not report this to Rome, and we have done this in some cases ourselves in Italy." On the 5th of April 1942, 100 Jewish families from Kosovo arrived in Berat, Albania, and 195 individuals went to Kavaja, Albania. A number of Jews were placed in Krya, Tirana, Fier, Shijak, Shkodra, and elsewhere, the majority of them being employed in local shops, manufacture, and agriculture. In Berat, 38 Albanian families sheltered about 600 Jews arriving from 1942. From Dalmatia, Montenegro, Serbia, and Macedonia came 350 Jews, and over 400 from Greece. According to the Albanian Kanun, the code of conduct, the Albanian household belongs both to God and the guest. Në një familje shkodrane, që quhet Shaqir Borici, ky ishte bakall edhe ky më pyet mu një ditë, "Po ti më i vajzë, pse merresh me këto biskota, pse i bjen ti këto biskota?" Edhe unë si punë fëmish i diftova të vërtetën që neve kështu jena të ardhur, nuk jena prej këtu, kena ardhur kështu, edhe jena të mshehur nga Gjermani. Ai e mori vesh edhe na ndihmoi shumë, edhe kur kishte nevojë, kur s'kishte nevojë i blente biskotat. Edhe na ka strehu në kishte shtëpi shkodranëve të madhe në Çardak, edhe kishte një dhomë që e kishte lënë dispozicionin ton, edhe aty rishim si të mshehur, se ato na e mbajshin sekretin, si fëmijë, si një vajzë u bë shoqe me mu, se ishte moshatare me mu, edhe ato na kanë ndihmuar shumë, derisa u çliru vendi, pastaj s'kishim nevojë më me u mshef. Ne në shtëpinë tonë kishim edhe një histori tragjike. Motra e babait tim ishte martuar në Korfuz. Korfuzi është një nga ishujt e Greqisë. Ajo ishte një vajzë e re, 25 vjeç, ishte martuar me 2 fëmijë të vegjël dhe në korrik të 44-s, do të thënë në prag të mbarimit të luftës, Korfuzi u pushtua nga gjermanët dhe vetëm 7% e komunitetit ebraik të Korfuzit u kthye gjallë nga kampet e përqendrimit. Do të thënë 93% e komunitetit thjesht u zhduk. Ajo ishte një vajzë e re, e bukur, gjyshi im dërgoi dikë nga Shqipëria në Korfuz që t'i thoshte hajde, se ne në Shqipëri kemi miq dhe mund t'jesh e sigurt, dhe ajo i tha që unë nuk mund të vi se burri im dhe familja e burrit tim dhe njerëzit të cilëve unë u përkas janë këtu dhe nuk pranoi të vinte dhe dihet fundi i saj tragjik. Do me thënë, e kishim këtë eksperiencë tragjike në familje, por unë personalisht e kuptova këtë gjë vetëm kur erdha në Izrael. In Albania, some of the Jews were provided with personal documents giving them local Albanian names in order to hide their true identity from the Italian police and military. Yet it must be stressed that the Italians in Albania were not enthusiastic in chasing the newly arrived Jews. This situation changed at the end of 1943, after Italy's capitulation and the arrival of German forces. But by this time, the will of the Albanian people to protect the Jews also grew stronger. Të parët, do më thënë, ata që ishin më plej shkuan në prefektur, u takuan me prefektin dhe ai qetësoi dhe i tha,
mos keni frikë për asgjë, se në qoftë se marrin juve, do na marrin neve përpara, pasandaj juve. Pra, ndihma e popullit shqiptar, e popullit vlonjat, ka qenë e jashtëzakonshme për neve hebrenjtë e Vlorës. Again, everybody knew we were Jewish. The Germans were all over the place. We had other immigrants who lived in other parts of Tirana, and nobody ever was threatened or was denounced to the Germans. It was just understood that we were Albanians, and that was it. There are two main pillars to explain this level of protection for Jews in Albania. First, it was the Albanian people's solidarity with the Jewish refugees. And second, the friendly attitude of the Albanian authorities, in particular during the period of King Zog I and the Prime Minister Mehdi Frashëri. An agreement negotiated and signed between Prime Minister Frashëri and the German forces allowed Albania to pursue its internal affairs unhindered. In this framework, this government extended its responsibility for the protection of Jews as well. Por sa erdhën gjermanët në Shqipëri, që okupuan Shqipërinë, e që simbas deklaratave të ishin kalimthi në Shqipëria, domethënë nuk ishin okupator. Dhe kjo do ishte arsyeja që marrëveshja ndërmjet gjermanëve dhe shtetit kuisling shqiptar që mos të prekeshim neve, domethënë që shteti shqiptar ishte i lirë të bënte çfarë të deshte, domethënë kishte kompetencat e veta. I recall very clearly that some of the Yugoslavian Jews built their own boats out of wooden rowboats. They put outdoor motors on them and tried to escape to Italy. At this point, already part of Italy had capitulated to the Allies, so they could go to Bari and to Brindisi. Whether any of them ever made it or not is something that I certainly never found out. But again, the Pilku family came through every evening, and I accompanied them several times, would walk along the beach when they had heard that Yugoslavian Jews were trying to board these rowboats, put in provisions so they could survive at sea, and they would make sure that there would be no German control. Now, this is the end of the summer of '43 already. Most of the Jews in Kosovo were saved by the solidarity of the Albanian people and the mayors of Pristina, Hussein Pristina and Riza Drini, who did not allow the Jews to be handed over to the fascist occupying regime, organizing their safe transfer to Albania, where they were awaited in sheltering hearths. We must also mention Prenk Uli, the secretary of Pristina district, who during World War II himself organized the safe passage of 52 Jews from Pristina to Albania. Those that they could not place fast enough, they put into a hospital in Pristina and said it was under quarantine because there was typhoid fever. And of course the German soldiers did not dare walk into that hospital. And those people were all safe because of the quick action of somebody like Mr. Kruja. The defeat of fascism in Europe meant a return to the homes the Albanian Jews had fled from years before. Some went to Israel after the war, invited by the Israeli authorities, but several dozen remained in Albania, where they had already established their families. Today, there are 10 Jewish families still living in Albania. George Kona, a Christian whose parents saved Elena Mosiu's Jewish family, married Elena after the war, and only in 1992 moved to Israel, where they live to this day. Njëra nga vajzat Elena u rrit dhe vazhdonte fakultetin në Tiranë, fakultetin e gjuhëve të huaja për anglisht. Frekuentonte rregullisht familjen time, si miq që mbetëm, edhe kjo miqësi u forcu më shumë kur
u bo lidhja martësore midis meje dhe kësaj vajze. Elena's cousins were among the only Jews in Albania to be deported and killed as a result of their communist beliefs, not their race. Për fat keq, familjes babait tim domethënë xherrallakëve të mi ndodhi kjo gjë, megjithëse në Shqipëri të gjithë hebrejt mujtën me shpëtu për shkak të ndihmës madhe që i dha populli shqiptar, që të gjithëve. Fati i tyre i keq, edhe joni gjithashtu që të ngelim pa njerëz të afër të familjes tonë. Each Jew felt sorrow upon leaving the people who had saved their lives and had treated them as members of the family. Many stories have been written about these noble actions of the Albanians, whose names are now carved on the memorial in Yad Vashem in Jerusalem. Vetëm frika gjithmonë ekzistonte. Frika gjithmonë ekzistonte. Se mos në një ditë të mirë do na merrnin e do na internonin. And I have to tell you, when I think about it, that feeling of fear never leaves you. That feeling of fear I can feel to this day. There's always the fear that somehow they would find out and we would, we would be caught by the Germans. Well, God was good, the Albanian people were good, and we were safe. More than 60 years have passed since the end of the Holocaust, but the heroism and humanity of the Albanian righteous among the nations will always be remembered by the survivors and their descendants alike. Mrs. Irene Grunbaum, one of the most famous Holocaust survivors, recounts her memories in Albania with these words. Goodbye, Albania. You offered us so much hospitality, shelter, friendship, and adventure. Goodbye, Albania. One day, I shall tell the whole world about how brave, loyal, and generous your sons are, putting their lives on the scale of death in order to save ours. Kur kam qenë, mund të them, në moshën 5 vjeç, kam qenë në rrugë me maman time, ecnim dorë me dorë, dhe dëgjoj një zë nga larg dhe thëriste bule, bule. Unë ktheva kokën dhe rrugica shumë e vogël, shumë e ngushtë dhe nuk ishte asnjëri tjetër përveç nesh. E marr maman nga fustani, the mama, është një grua këtu mbrapsh që vërtet bule, unë nuk shoh asnjëri tjetër. Mama ime kthen kokën e shikon këtë gruan dhe që të dyja fillojnë të qajnë, fillojnë të përqafohen dhe unë mbeta. Nuk e kuptoja pse kjo gruaja e thiri maman time bule. Bule ishte emri i mamas time në fshat. Emri saj ka qenë Nina, emri izraelit, por emri saj shqiptar ka qenë bule. Kjo është një histori e vogël që kur e kujtoj më rëngjithet mishi, sidoqoftë, kjo është një shenjë që shqiptarët shpëtuan izraelitët dhe ata të tre vllazërit kanë qenë shumë njerëz bujar. And as the saying goes, whoever saves one human life is as though he saves a whole nation. The fact is that if you want to take a picture of what it means to save one life, these are my children and grandchildren and great-grandchild, which wouldn't be here if it hadn't been for Albania.
Histori prekse, po gjithsesi të bën ndjesh dhe krenar, zoti Islami, apo jo? Gjithsesi, kjo ishte ndjenja që kishim gjatë gjithë kohës. Po bisedonim me këta njerëz me të mbjetuarit, gjithmonë kur fillojnë tregimet e tyre, disi sikur hynë në një zonë tjetër, sikur e ripërjetojnë, është një trauma, vret një trauma të këta njerëz. Gjithmonë rreth qethesha mbaja qetësinë që mos t'ja u prishi tregimin deri në fund. Që mos t'ja prishni dramën e tyre. Dramën e tyre, po. Po që ishte shumë prekse. Po më bën ndjesh shumë krenar që i takojmë një kombi i cili tregoj një heroizëm të papam. Si shpjegohet që nuk kanë nënvizuar kaq shumë gjatë viteve të komunizmit? As në Shqipëri, po as gjatë viteve të komunizmit në ish Jugosllavi, pra. Po, në 45-ën Shqipëria u mbyll hermetikisht, pra edhe vetë tregimi u mbyll, edhe hebrejt mbjetuar, të shpëtuarit mbeten në Shqipëri, deri në vitin 90, kur dy kongresmen amerikan, ishte zotni Lieberman edhe Tom Lantos, të cilët erdhën të zotni presidenti asaj kohe Ramiz Alia, dhe kërkuan dokumentet, pra gjithë dosjen e hebrejve të shpëtuarve, dhe normalisht edhe mundësin që ata të lëvizin, të kthehen për Izrael. Ajo dhe ndodhi, pra këtu edhe dolin pra pas 45 vjete, ky tregim. Pra, një çështje krejtësisht e mbyllur për 45 vite. E mbyllur që kurse vetë Shqipëria, për 45 vite. Ndërkohë në Izrael, kishte kjo ndjesi që shqiptarët i kishin ndihmuar? Dhe në vitet e... Jo, e vërteta është se në vitin 94, vetëm në vitin 94, 4 vjet pasi që shpërtheu ky tregim, në Yad Vashem, në Muzeun e Holokaustit, memorial, për herë të parë u përmend dhe u vunë shqiptarët. Pra deri atëherë nuk dije, ata kërkuan falje, tani nuk i kemi ditë, po tash e dim. Pra edhe vetë Kongresi Amerikan i nxori 2 rezoluta për këtë çështje në vitin 90. Për mbrojtjen e hebrejve nga shqiptarët. Po ndërkohë nuk kishte pasur rrëfime nga ata që kishin mbjetuar, libra. Shumë pak, është një libër i shkruar nga kjo zonja që e pa zonja Numan, është Via Albania, pra ajo qysh atëherë iku, u kthye në Amerikë, po shumica mbetën këtu. Është një libër tjetër shumë i bukur, po ashtu, i cili u botu në Izrael, i një fotografi i parë në ish Jugosllavi, i cili nga Novi Sadi del në Beograd, fotografi i parë pra, vjen në kampet e Prishtinës, nga Prishtina shpëtohet në Shqipëri, punon në Tiranë në një foto dyqan të një kosovari i cili kishte punu si ndihmës i tij përpara në Beograd. Pra tash ky ja kthen në borxhin. Atëre, do shkëputemi pak momente për spotet publicitare, rikthehemi sërish në transmetim për të vijuar me intervistën që unë thash do të flasim për ato gjëra që ju nuk i keni thënë në intervistë. Shkëputemi për spotet publicitare, rikthehemi sërish në transmetim. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision titulluar Shpëtimin Shqipëri. Bëhet fjalë, në fakt titulli është Hebrejtë gjatë luftës dytë botërore në Shqipëri, në pjesën e parë kemi ndjekur dokumentarin Shpëtimin Shqipëri nga zëdarit dhe Dardan Islami, në pjesën e dytë dhe tretë do flasim me zotin Islami pikërisht për këtë histori. Një histori, sikur se thash, e panjohur për 45 vite, rikthyer në vendin e shqiptarëve në vitin 90, por një histori ndër të paktën ndoshta histori që ia vlen dhe na bën të ndihemi krenar. Është krenaria gjithsesi dimensioni kësaj historie, apo jo, zoti Islami? Gjithsesi. Doja t'ju pyesja dhe një herë, thatë që ideja e filmit ka nisur në Kanada në vitin 1997. Për sa kohë realizua ky film dhe gjatë çfarë vitesh? Në 2007 fillum me spari bot konceptin normalisht, pastaj është gjetja lekëve, kjo është puna më e vështirë. Po, sa ka kushtuar shumë? Dikon rreth 40.000 euro. Po. Ka pas shumë udhëtime. Pastaj që u gjetën të mbjetuarit, qasja jonë, që desha të thëmë fillim, qasja jonë, për shkak të sensitivitetit që ne ishëm vetëdijshëm të tregimit, qasja jonë që fillim ishte që të merremi me të mbjetuarit, pra me hebrejt, as se si të merremi me shqiptarët, të cilët i shpëtuan. Arsyeja pse vendosëm kështu ishte se nuk është në kulturën tonë, në traditën tonë që tash unë të shpëtova aty dhe të flas. Ne nuk flasim. Po dhe për shkak të kredibilitetit dhe të besueshmërisë, besum që është më mirë të flasin ata vetë. Ashtu edhe ndodhi këta. Se sa të flasin shqiptarët. Po, normalisht. Po. Duke pas parasysh që ne megjithatë kemi një... Ku u shfaq ky film për herë të parë? Filmi për herë të parë u shfaq në New York, u shfaq në sinagogat, u shfaq në kinema, u shfaq në Yale, New Haven, u shfaq në Parlamentin Britanik, brenda në Jubilee Room, u shfaq në Muzeun Britanik, gjithmonë në praninë e të mbjetuarve tjerë të cilët vazhdojnë dhe flasin për... Si e pritën? Shumë mirë. Zakonisht unë që ka kujtoj njerëzit qajnë, kur kanë dalë nga kinemaja, gjithmonë dalin me lot, preken. Edhe unë preken sa që e shoh.
Sa hebrej, po I kthejmë tani asaj që mund të jetë pjesa më intensive e intervistës. Në gjërmimet tuaja, sa hebrej u gjendën në luftën e dytë botërore në Shqipëri? Janë dy parë hebrej. Pra histori janë datë. Janë hebrejt e Vlorës, ata që datojnë flas 2000 vjet. Hebrejt e Vlorës do të thotë komunitet hebrej që jetonte në Shqipëri. 200, po që jetonte prej vitesh, kjo një anije që ishin shqiptarë, hebrej. Shqiptar po hebrej. Ata praktikonin, kanë sinagogat I kanë pas, flas për qindra, mëso mija vite. Ka pas sinagogë në Vlorë para luftës dytë botërore. Edhe gjatë, po. Po? Rreth 200 veta thatë ky komunitet e Po. Keni gjetë edhe sinagogën gjithësisht ta quaj shkollën ku dilnin këta rabajt. Pra më shumë se sinagogë, jo në Vlorë, po në Sarand. U gjetën gërmadha që kujtohet para 3 vjete. Pra ky komunitet ka ekzistuar gjithmonë. Ndërkohë ka pasur hebrej në qytetet e tjera të Shqipërisë? Jo. Vetëm në Vlorë? Vetëm në Vlorë. Ka një ide si ishte gjetur ky komunitet hebrej atje? Po. Ka qenë një anije me sklever hebrej që po vinte prej Afrikës dhe ajo përplas brigjeve aty mbetën. Që nga atër, po këta vazhduan praktikun. Prej shumë vitesh, Prej shumë vitesh. Po. Këta janë të Vlorës. Këta janë vendit. Tash janë hebrejt të cilët hebrejt vendas. Ndërkohë ka dhe hebrej që erdhën nga jashtë. Erdhën në 42, 1, 2, 3, 4, 5. Po. Kryesisht nga Evropa perëndimore, Austria, shumë prej tyre. Pra hebrej austriak një pjesë. Austriak një pjesë. Nga Jugoslavia. Po. Nga Greqia janë diku rreth 400. Keni parasysh se në Greqi janë diku rreth 40.000. Pra 90% e komunitetit hebrejk u vrau dhe u persekutu. 400 tyre shpëtuan nga Shqipëria. Në Jugosllavi po ashtu kishte shumë. Të persekutuan pra të dërguar për kampe. Danimarka del, me shumë pak hebrej, po del me një rekord sikur se Shqipëria dhe Bullgaria. Qytetërisht bullgarët po ashtu u sollën mirë dhe ndihmuan maksimalisht. Me hebrejt. Po Shqipëria del e para. Shqipëria del rrajisht e para? Pas luftës, pas Holokaustit, ka më shumë se s'kishte në fillim. Pra në fillim kishte 200-300 dhe pas luftës kishte 2300. 2300. Për 2100, prafërsisht. Këta hebrej që ju thatë ishin nga Austria, nga vendet tjera që zbritën, si mbritën Shqipëri? Në çfarë rrugë? Është interesant se kryesisht, pra ky ka qenë një plan. Po. Një plan I menduar edhe Churchilli, pra është vendos që Shqipëria, për shumë arsye, që Shqipëria të jetë një zonë e lirë dhe të shfrytëzohet si e tillë. Shumë këta njerëz kanë qenë, shumë prej tyre kanë qenë edhe aristokratë të ndryshëm, njerëz me lidhje me mbretëninë shqiptare, cilët kanë filluar që vitet e 30-ta marrën në Shqipëri. Mbreti Zog I ka ftuar për si ekspert të ndryshëm, të fusha të ndryshme. A është e vërtetë që mbreti Zog ka ka ftuar Shqipëri një kategori hebrejsh, midis cilëve dhe mjek shumë të famshëm vendet e tyre? Përse u vendosën në Shqipëri këta hebrej? Po, atëherë fillon persekutimet në 30-tat filloi pra persekutimi I tyre dhe ishte një mundësi e mirë për ta të largohen dhe të kenë pasaportat e tyre. Mbreti Zog ju dha pasaporta shqiptare? I bërin në shtetet shqiptar? Këta hebrej? Po, kryesisht nëpërmes ambasadës Vjenës. Aty bëshin pasaportat I bëshin. A është e vërtetë që Albert Einsteini, fizikanti I famshëm gjerman, hebrej gjerman, ka vizituar Shqipërinë dhe ka kërkuar pasaportë shqiptare? Po, ai ka marrë pasaportën shqiptare në... Jeni sigurt që Einsteini ka marrë pasaportën shqiptare? Sipas Ministrisë Punëve të Jashtme shqiptare, ai ka marrë dokumentin, ka qëndruar 3 ditë dhe ka dalë në vend tjetër, pra vetëm tranzit. Ai nuk ka ndenë në Shqipëri sikur se të tjerët. Pra Albert Einsteini ka mbritur në Shqipëri 3 ditë për të pajisur me një dokument shqiptar dhe për të larguar në drejtim përmes Durrësit. Ju keni fokusuar edhe një dhomë, është dhoma që mendohet se ka qëndruar Einsteini. Ku ka qëndruar Einsteini? Është një hotel në Durrës. Hotel Volga që njihet në buzë detit. Ka qëndruar 3 ditë aty në cilin vit? Ky është viti 41. Në vitin 41? Po. Mos qofsha gabim tash. Po tash mirë, nuk kemi sigurt. Po, sipas dhënave të Ministrisë së Punëve të Jashtme shqiptare. Është e konfirmuar. Është e konfirmuar. Sa ai ka marrë pasaportë, pajisje me pasaportë shqiptare në, sikur se shumë tjerë. Po. Në Vjenë ka ardhur nga Shqipëria, ka ndej 3 ditë dhe ka vazhduar. Sa ka qenë numri I hebrejve që mbreti Zog ftoi në Shqipëri? Totali vjen diku rreth 2200 tash. 2200, po. Të cilët kalojnë. Jo të gjithë mbesin në Shqipëri, disa kalojnë tranzit, mbas edhe më shumë. Disa prej tyre kanë pagu lekë flori, pra krijime të tilla që kanë dhënë edhe lekë, po megjithatë ata shpëtuan, ecën. Ku u vendosën hebrejt gjatë viteve të luftës? Ku fshehen? Ata po fshiheshin nëpër shtëpi, siç e keni du tregimet e tyre, po fshiheshin nëpër shtëpitë e shqiptarëve, tregon di bujari atë çfarë kemi ne, pra deri në 43. Që do thotë dhe popullata vet I ka mbajtur. Po, kryesisht. Kryesisht popullata. Po.
Dokumentari ka disa pjesë tronditse me atë fshatarin i cili me një gomari ju shkarkon një thes me miell familjes hebreje dhe ikën. Apo me Boricin, ja rova emrin, i cili, se po e pam, Shkodrani, i cili i futi në një dhomë dhe i ruajti për vitet tëra. Këto janë tregimet pra që i kanë përcjellë këta njerëz të cilët tregojnë vetë gjithë popullata nuk pati asnjë denoncim nga popullata për asnjëherë përveç një rast Kokona, familja Kokona, të cilët janë denoncuar dhe janë dorëzuar nacistëve vetëm përse kanë qenë komunistë, pra janë përsekutuar që kanë qenë komunistë jo hebre. Këta janë vetëmit që kanë mësuar këtë situatë. Në gjithë këtë situatë. Po autoritetet, cili ka qenë reagimi i autoriteteve shqiptare të kohës? Ju thoni që dhe autoritetet shqiptare të kohës kanë pasur dokument, një marrëveshje ku qeveria Frashëri, pra qeveria Quislinge, i lejon forcat gjermane që të kalojnë në për territor shqiptar, po njëkohësisht çështjen hebreje t'ju lejohet trajtohet si çështje e brendshme. E Shqipërisë. E Shqipërisë. Dhe gjermanët e aprovuan. Nuk kishin qarë, pra ishte një marrëveshje të cilën këta e ka një marrëveshje të shkruar pra një farë mase midis qeverisë shqiptare të regjentit Bedi Frashëri dhe forcave gjermane që gjermanët nuk do të persekutonin hebrejt në Shqipëri? Sepse këta, pra që në fillim u futën si preambull që këta janë çështje e brendshme dhe këta kishin marrëveshje dhe gjermanët tash do të mbyllnin syt për pak sa është e mundur për shkak se ju duhej territori dhe ju duhej bashkëpunimi me qeverinë. Zoja Numan thotë që dhe përpara se gjermanët vinin kohën e italianëve, kryeministri Mustafa Kruje, kryeministri Quisling, u takua me Jakomonin dhe i kërkoi që këta mos besish historia realisht. Si tregon zonja Numan, kjo njëkohësisht është punon që 30 vjet në Holocaust Museum në Washington DC, pra ka përcjell këtë ngjarje edhe pse është vetë. Dhe vetë ka jetuar në Shqipëri apo? Ku ka kaluar? Ku e ka? Kryesisht në Durrës. Kryesisht në Durrës. Nga vinte? Gjermania, Hamburgu, një familje aristokrate nga Hamburgu. Një familje aristokrate nga Hamburgu e cila mbjetoi në Durrës Shqipërisë dhe tashmë punon në Muzeun e Holokaustit në Washington DC. Po, dhe ajo thotë që biseda midis Mustafa Krujës, po, sipas dokumentet që ajo i ka gjetë me kohë pastaj, që edhe Mustafa, edhe Jakomoni, pas ka thonë, vazhdoni veproni kështu se edhe ne në raste, ka shumë raste kur edhe ne në vetë në Itali bëjmë njëjtën gjë, pra i mbrojmë. Solidariteti i njerëzve ka ekzistuar gjithmonë. Po jo si në rastin e Shqipërisë ku të gjithë ishte diçka normale për ta, si e tregojnë. Të gjithë ishin të mobilizuar që t'i mbrojnë. Pra koha e italianit është kohë më e lehtë. Po sepse italianët vetë ishin më derisa në 43-ën fillojnë gjërat që të bëhen më të vështira, e atëherë vetë mobilizohen të gjithë, i qesin kryesisht në për malje, në për fshatra ku mos të humbur, ku ka qenë edhe më lehtë pra për ta të mshifen, edhe se gjermanë më dhe e kanë intensifikuar sipas tyre kontrollin, kanë filluar me intensifiku. Zoti Islami, si ç'ndodhi me hebrejt mbas mbarimit të luftës? Çfarë bën këta 2300 hebrej që ishin gjetur në Shqipëri për të shpëtuar? Jo të gjithë mbetën në Shqipëri, një pjesë e tyre... Po një pjesë mbetën, Një pjesë mbetën. Çuditërisht, një pyetje interesante. Njëri prej tyre është i famshëm Robert Zhvarci, i cili mbriti nga Sarajeva. Shumë interesante kjo pyetje, kur po i pyesja këta të mbjetuarit dhe po u lumtoja. Pra edhe në kohën e regjimit të Enver Hoxhës, këta njerëz thonë se nuk janë trajtuar shumë mirë, janë trajtuar mirë, përkundra, si thonë, kanë qenë edhe kanë mbajtur poste të mira, si financier në për fabrika. Pra edhe një dëshmi që ky popull... nuk ka pasur diskriminim për hir të fesë as në vitet e komunizmit. Përkundrazi, nuk ka pas diskriminim, por ka pas privilegje në postet punës, sepse kanë qenë njerëz... Po një pjesë tjetër u largua nga Shqipëria, u kthyer në vendet e tyre të origjinës, mbas luftës. Por të një dëshmi që tregon që ky popull, pra edhe në kohën e regjimit, nuk ka qenë dhe nuk është antisemitik. Ndërkohë mas vitit 1990 duket se një pjesë atyre që vishin me origjinë hebreje u larguan nga Shqipëria drejt Izraelit. Ishte një numër i madh? Po. Një numër i madh ata u kthyn në Izrael thash me kërkesën e Kongresit Amerikan dhe shefit Izraelit aty në Holocaust Museum, pra pas vitit 90, kemi emrat e familjarëve ndikur 60 shqiptar që quhen fisnik mes kombeve, ky është titulli që ata marrin. Për secilin përndër tyre mbjellet një pemë dhe po Shqipëria është aty, është shumë prezente në atë muze, është një muze ku George W. Bush hyri para disa vjete dhe çau. Dhe unë ju them atyre që pra Shqipëria është prezente aty. Është kryesori aty. Sa fillon me Albania aty është. Atëherë shkëputemi për spotet e dyta publicitare dhe rikthehemi për minutat e fundit të intervistës. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me zotin Dardan Islami, në cilën jemi përqendruar tek shpëtimi i hebrejve në Shqipëri gjatë luftës. Në pjesën e parë keni ndjekur dokumentarin e tij Shpëtimi në Shqipëri, një dokumentar
rreth 30 minuta, i shfaqur në disa prej institucione më të rëndësishme europiane dhe botërore në Bashkuar të Amerikës, që bën fjalë për shpëtimin e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri. Zoti Islami, unë ju pyeta për Shqipërinë, por nuk ju pyeta çfarë roli kanë luajtur shqiptarët e Kosovës në jetën e këtyre hebrejve. Një pjesë e tyre mbriten nga Jugosllavia, që do të thotë nga Beogradi përmes Kosovës, edhe një pjesë Malizi, po një pjesë përmes Kosovës, kryesisht përmes Kosovës në Shqipëri. Çfarë qëndrimi mbajtën shqiptarët e Kosovës ndaj tyre? Kjo është Shqipëri. Sepse ju përmendni dhe kryetarin e Bashkisë Prishtinës. Po. Në shpëtimin e tyre në Prishtinë. Rizadrini. Po. Frenguli. Këta kanë qenë pra administrata e qytetit asaj kohe, këta hebrej ishin për një kohë disa prej tyre në këtë film, të cilët ishin në kampin e Prishtinës, burgu i sodit që është i policia 92, ishte kamp atë kohë. Po. Dhe këta ishin kohën e italianëve, ishin aty. Kalonin mirë, ishin të izoluar, po ishin në rregull. Në 43-ën, kur po kapitulonte Italia, autoritetet lokale kosovare vendosën që ishte Shqipëri etnike atë kohë. Po, ishte bëj fjalë për Shqipërinë e madhe, po. Koha e Italisë. Ata paralajmërojnë se këta njerëz kanë një smundje, kanë një, nuk e di se thonë në Shqip, një epidemi vdekjepruse, dhe mos të preken. Kështu që këta mirën që të evakuohen se në smut edhe i sjellin në Shqipëri. Pra i shpëtojnë rreth 160 hebrej, po. Dhe i sjellin. Ndërkohë, disa nga këta njerëzit që mbajnë këtë titull, fisnikët e kombeve, mes kombeve, janë edhe shqiptarët Kosovës. Por ndërkohë duket se në Kosovë pronte edhe një divizion SS, divizioni Skënderbeg, i famshëm, i cili shërbente krejtësisht në anën e kundërt, në drejtimin e gjermanëve. Cili ishte komportimi i këtij divizioni? Ky divizion, prapë them, nuk ka vepruar tash në Kosovë, ka vepruar në Mitrovic, që në atë kohë ka qenë ndër gjerman, pra është... Por nuk ka qenë pjesë e territorit? Pjesë e territorit, pra asa që i thojmë në Shqipëri, pra vetë tregimi është shpëtimin në Shqipëri. Ata kanë qenë shqiptarë, kanë vepruar, janë përgjegjës për dorëzimin e 160 hebrejve. Po. Por janë territor të Shqipërisë? Jo në territor të Shqipërisë, gjithsesi Italisë, po është në Gjermani në atë kohë. Territor gjerman? Gjerman, po, pra Mitrovica veriore në atë kohë ka qenë pjesë e Jugosllavisë, nuk ka qenë sikurse Kosova. A e njeh Izraeli, po quajmë edhe hebrejt në botë, këtë gjest të shqiptarëve? Po, sigurisht se po. Vetë muzeet, pra, që i kanë dhënë gjithë ata hapësinë. Dhe një ekspozitë e famshme që i pesa tani që është duke shëtitur në përbot. Po, unë këtë dokumentar i kemi dhënë të gjitha shkollave të Izraelit, librarive shkollore, kanë kërkuar që ta kenë drejt, ju kemi dhënë falas normalisht. Të gjitha shkollave të Izraelit? Çdo shkollë Izraelit ta ketë ta shoh. Ju kemi dhënë shumë muzeve dhe shumë sinagogëve, të cilët pra thënë nuk kanë pas fort informacion, po e shikojnë dhe hulumtojnë. A keni ndërmend ta thelloni më tepër këtë temë? Po, qëllimi, dëshira ime do të ishte gjithmonë ne bëjmë punën tonë si gazetar, mund ta sjellim deri këtu, ne bëjmë filma dokumentare. Tash ata që bëjnë filma, shpresoj regjiserët Hollywoodit ta marrin dhe pse jo ta bëjnë film, është tregim i mrekullueshëm. Sten Dragoti që 15 vjet më parë më ka thënë që kishte idenë për ndërtuar një film artistik në këtë. E di se ai bën përpjekje, ka kohë, ka marrë disa fonde, po bërë film donë më shumë se dëshirë. Zoti Islami, pse merreni aktualisht? Aktualisht vazhdojmë, momentalisht jemi të punu një film tjetër dokumentar, është fjala për frontin e famshëm të Kosharës. Në luftën e Kosovës? Në luftën e Kosovës. Një tregim shumë i bukur, isha pjesëtari i brigadës 138 Rehim Ramadani, isha pjesë e kësaj. Ju keni luftuar në luftën e Kosovës? Po. Dhe mendoj se është një tregim poshtu, një tregim shumë i bukur, që po përpiqemi ta tregojmë. Kur do ta bëni gati? Shpresojmë që të jemi gati në prill, pra me 9 prill ditën e... Për sa kohë keni luftuar në këtë brigadë? 3 muaj. Për 3 muaj. Ishin të vështira? Kod vështira, po. Zoti Islami, edhe një pyetje të fundit që s'ka lidhje me asgjë nga këto që folëm. Ju jeni shumë i famshëm, shumë i njohur, jo për pjesën gazetareske, por për një pjesë tjetër, që thotë menaxhimi i një bari shumë famshëm Drimadhës gjatë verës. Përse keni zgjedh një gazetar nga Kosova të ngrejë një bar në Drimadhë, si ju lindi kjo ide? Po unë erdha para shumë viteve në Shqipëri, atër nuk ishte asgjë në Drimadhës, u dashurova në atë vend. Kur keni ardhur për herë të parë në Shqipëri? 2002. 99 isha gjatë luftës, po 2002 ktheva në jug hera parë. Dhe aty rash dashuri me atë vend dhe vendosa që me dërmiun, që ngrej një çadër. Që nga atëherë mbeta, nuk kishte njerëz atëherë, dhe prej atëherë filluam me një çadër filluat të jetonit në dërmin verë. Po. Fillova të sjell miq kosovar të ndryshëm, kojshit, filluan të sjellin Tiranën, sa aty s'kishte
lëvizje. Sot jemi krenar që kemi një plazh ku trit argëtohen. Dhe një bar i cili mbledh goxha është kthyer në një qendër. E pëlqejnë kosovarët jugun e Shqipërisë? Po, shumë. Shumë e njohin. Ka qenë i panjohur. Edhe jugu na pëlqen neve tash. Atëherë thoshin nuk ju kemi njoft, tash na njohin, na pëlqejnë. Ka shumë biznese të tjera kosovare në jug? Jo. Jo. Jo që di unë. Po janë duke ushtuar? Po shpresoj se po blejen apartamente, po filloi të Ka filluar diçka të vit. Zoti Islami, ju falenderoj atë që ishit sot në studio. Nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë emisioni fokusuar tek shpëtimi i hebrejve gjatë luftës dytë botërore në Shqipëri. Keni ndjekur dokumentarin Shpëtimi në Shqipëri të gazetari Dardan Islami, rreth 30 minuta, pas kemi diskutuar me zotin Islami për të gjithë dokumentacionin që ka shfrytzuar për fshirë dhe një fakt që është gjithmonë mjaft i komentuar, mbërritjen e Albert Einsteinit, shkencëtarit famshëm Shqipëri, pajisjen e dokumenta shqiptare dhe largimin nga Shqipëria gjatë viteve të mbretit Zog. Do të rishihemi sërish nesër mbrëmje. Natën e mirë dhe miropafshim.